Mirëdita dhe mirëseerdhat në Mocën e Ekonomisë. Do të kemi mundësi që të flasim sot për rikthimin e basteve online, por sigurisht përpara se të prezantoj të ftuarit, ju ftoj që të ndjekim një kronikë përgatitur nga Departamenti i Informacionit lidhur me draftin e basteve online. Çfarë është parashikuar? Ndjekim dhe rikthehemi. Rikthimi i basteve online parashikon një sër ndryshimesh si do të ushtrohet ky aktivitet. Institucionet financiare të licencuara nga Banka e Shqipërisë do të jenë ndërmjetësuesit, të cilët do të kalojnë shumën e parave nga individët tek kompanitë, ndonse nuk ka specifikime të mëtejshme se si do të funksionojë ky sistem elektronik pagesash. Drafti i ri i hedhur për konsultim publik ka ndryshime nga ai fillestar, më i rëndësishmi ai eliminimi të pikave fizike për ushtrimin e aktivitetit. Kështu bastet sportive online parashikohet të luhen nëpërmjet pajisjeve elektronike si smartphone, tabletave, iPad, laptop, në faqe zyrtare të internetit, duke shfuqizuar kështu nenet për vendodhjen fizike të mëparshme të pikave të licencuara nga autoriteti mbikëqyrës i lojrave të fatit për distancën me syre apo edhe institucioneve. Ndryshim ka edhe në kriteret për subjektet aplikues, ku të paktën njëri prej aksionerve të ti të ketë përvoj në fushën e lojrave të fatit në jo më pak se 3 shtete të BE apo OECD dhe jo për më pak se 3 vjetë. Projektligji i ri për lojrat e fatit detyron subjektet të ruajnë të dhënat e klientëve të tyre për çfarëdo lloj shume të luajtur brenda një periudhe 3 vjeçare, ndërsa më herët ligju synonte regjistrimin e individve që merrnin pjesë në baste në vlera 100 mijë lekë ose më tepër. Ndryshimet fiskale dhe mospagimi i 15% të tatimit mbi fitimin do të sjellë krijimin e një fondi të posaçëm dhe detyrimeve monetare fikse për kompanitë që licencohen për aktivitetin e lojrave të fatit, sipas draftit të ri të hedhur për konsultim publik. Organizatorët e kategorive kazino, kazino në hotele me 5 yje dhe resort kazino brenda 31 marsit të vitit pasardhës derdhin në llogari të fondit të posaçëm shumën 0.4% të xhiros vjetore. Jemi rikthyer në studio, kjo pra ishte edhe kronika e përgatitur në lidhje me detajet dhe dhëna nga drafti për lojrat e fatit. Më lejoni të prezantoj të ftuarit, me mua është sot Pano Soku, ekspert ekonomie, mirëdita mirëserdhe. A krau tjetër Klodian Tomori, gazetar në Mocën, mirëdita mirëserdhe. Ndërkohë që vendi bosh këtu mes nesh është për zotin Henri Telharaj, drejtori Këshillit Shqiptar për problemet e lojrave të fatit, do të na bashkohet vetëm pas pak, po për ta nisur bisedën me Klodin. Kemi një draft hedhur për konsultim publik për rikthimin e lojrave të fatit. Si e shihni këtë vendim dhe pse ky vendim vjen në këtë moment rreth 5 vite nga mbyllja e tyre? Po në fakt e parë punës njëra është një autokritik apo mea culpa e qeveris që mori edhe vendim për mbylljen e lojrave të fatit në vend që të kërkonte futjen e sektorit totalisht në shinat ligjore. Me sa duket, në basi e mbyllën për 4 vjet, 5 vjet, dhe bastet janë vazhduar të luen në mënyrë të palishme, shteti e pa që po mbiste para. Ka nuk është ndërprerë, asë një në fakt kjo? Jo, sigurisht që nuk është ndërprerë, sepse është luetur në të zezë dhe kanë qenë dhe vetë njoftimet e qeverisë dhe policisë të cilat erë pasere njoftonin kapjen e personat saktor që organizonin bastet palishme e kështu me ratë. Pra, mesa duket qeveria u bind që ajo strategia e mbylljes fare ishte e gabuar, sepse baset vazhdonin të lueshin dhe në këtë pikë ka vendosur që më mirë këto para t'i marrë në buxhet, ato para që pritet merre nga taksimi lojrave të fatit, sesa të lë një sektor kaotik që luhet në mënyrë informale në dëzez. Dhe është një shumë jo e papërfillshme, janë rreth 20 milion dollar në vit që gjeneron si të ardhur nga taksimi sektori basteve sportive, se këtu flasim vetëm për baste sportive, sepse pjesën tjetër atë të kazinove kemi patur dhe nuk është ndërprerë asnjëherë. Te besoj që 20 milion dollar pse mos të jenë aty në buxhet, dhe sigurisht që ligjërimi bën që industria të jetë më e kontrolluar. Tani sfida, mendoj unë, është fakti që duke qenë se pati një vakum 5 vjeçar ku
Bastet sportive ishin ndaluara dhe tregu është orientuar në dëzez. Sa prej këti tregu do vazhdoj të qëndroj akoma në dëzez pasi bastet të ligjerohen dhe të jepen licencat si pas draftit të ri të qeverisë. Sepse përvoja edhe në vendet tjera që kanë eksperimentuar me mbylljen totale të bastet sportive dhe apo industrisë ku marin tërsi dhe më pasi janë rikthyer e kanë riapur atë, ka treguar se një pjesë e tregut vion të mbetet në zez edhe pasi ti e apë. Mendoj që kjo do tjetë një sfid për qeverin dhe për autoritetet që sigurisht do duhet ta kuvizojnë sa më tepër atë pjesë të tregut që qëndronë dhe luan baste në zez. Po, dhe për ta konkretizuar këtë pjesën në zez, ju thatë se vion operacionet e policisë në këtë drejtim dhe jo më largë se sot, sepse kam këtu në grupin që ne kemi, finalizohet operacionet policore koduar bet për goditin e veprimtarisë kundra lishme të lojrave të fatit, evidenton jo më largë se sot dy lokalet përshtatura për organizimin e lojrave të fatit dhe janë arrestuar kështu në flagrancë edhe dy administrator. Pra, do duhet të themi që gjithë këtë proces ka vijuar dhe nëse shprehemi se rikthehen lojrat e fatit, lojrat baset online, për qënë korekt, ndoshta gabojmë, sepse kanë qënë aty, apo jo panë? Nuk kanë ikur asnjë herë, kështu që s'kanë si rikthehen. Ato thjesht, procesi legalizimi tani është tamam një hap mrapa për një iniciativë që ndoshta nuk erdhi fare si pasojë e studimit. Se duhet të kthehemi pak mrapa, dhe tani që ne po e kujtoj, domethënë atë momentet kur u vendos vendimi erdhi në një ditë zakonshme, pas një më paralajmërim para prak, erdi si që thonë Amerikanët out of blue, pra në një qiell të pastër, ra një rufe, askush të gjithë ishin të papërgatitur, maj mënd atere ish zëvëndës kryeministri Erben Ahmeta, atere që u detyrua, ministri, ka qenë ministri financave atë kohë, u detyrua të sajonte një, kujtun si tip strategjie, kujtun një studim a strategji, pra e pashit gjithë ishin në ciklet, sepse askush nuk e mori vesh se pse u mbyll. Ndoshta kanë qenë llogaritë të tjera që nuk kanë lidhje me performancën, nuk kanë lidhje me arsye fiskale, nuk kanë lidhje me shëndetin social të shoqërisë, me shëndetin shoqëror, nuk kanë lidhje me luftën ndaj vesit. Ndoshta kanë pasur lidhje të tjera, domethënë ajo luftë është bërë për qëllime të tjera, por nuk u bë. Cilat kanë qenë këto qëllime të tjera? Ndoshta interesat drejt për drejta të kryeministrit apo përplasjet të drejt për drejta të kryeministrit me aktorë të industrisë së basteve, domethënë sepse ka pas kaq vitesh, vetëm gjë që mbeti nga ajo iniciativë, nga gjithë ai aksion ishte konflikti i fortë që pati kryeministri me ish aktorë të fortë të industrisë së basteve të asaj kohe dhe tendenca për të pasur zaptime nga ana e qeverisë segmentet caktuar të tregut. Kështu që erdhi në këtë moment, pikërisht, ndoshta sepse tashmë u krijuan përsëri dhe njëherë kushtet për të pasur një industri bastesh e cila do të jetë funksionale, është kohë e humbur, por më lejo të theksoj që edhe drafti që është paraqitur, drafti që është paraqitur ka problematikën e vetë. E para njëherë, çfarë ndodhi? Mënyra se si ishte organizuar industria, në përpara se të mbyllej, përpara se të merrej vendimin për mbylljen e basteve, ishte e përshtatur jo vetëm me emancipimin teknologjik të shoqërisë shqiptare, por edhe me kulturën shqiptare. Pse na duhet patjetër që të përshtasim ligjin ose legjislacionin, strukturën, arkitekturën e industrisë me kulturën? Për shkak se ndryshe nga çdo formë tjetër industri, industria e bastit bazohet mbi vesin. Pra, le të themi që pranohet që basti në thelb është ves, i cili në doza të vogla, le të themi, përshkruhet si tip entertainment, pra argëtim deri diku, ndërsa në doza të mëdha pastaj kthehet në problematik për familjet e tjera. Mënyra se si ne e kontrollojmë vesin janë dy format. Në formën elektronike, siç po prezantohet sot projekt ligji, pra në qoftë se industria do të operojë në formë elektronike, ne kemi jashtëzakonisht shumë të vështirë për ta kontrolluar këtë gjë. E kishim më të lehtë, natyrisht atë, dhe atëherë ishte shumë e vështirë. Ishte më lehtë fizikisht, po thonë. Ishte më lehtë fizikisht. Pse? Sepse ti tani e ke të pamundur të identifikosh persona dhe ky shqetësim social që kemi, ëh. Pra identifikimi persona të cilët krijojnë varësinë ndaj basit dhe shkatrojnë pastaj kanë pasojë të tjera si shkatrimi i familjes, jetës ekonomike të familjeve të tyre.
Ky është shqetësimi më i madh që kemi ne. Në rafshin social. Po, në rafshin social, patjetër. Në rafshin ekonomik nuk ka shqetësim sepse le të themi që kjo është një industri e lirë e cila prodhon të ardhura. Siç tha Klodi, ka parashikohet prodhë diku te 20 milion, por nuk e di sepse është ulur ajo shifra sepse ka qenë dikur ka qenë 50 milion. Dhe duke pasur një formalitet gati 400%. Tani çështja është me bastet 50 on... milion ishte gjithë industria. Tu flasim. Ah, me gjithë kazinot atje. Tu flasim vetëm për bastet. Ah, okay. Kontrolli i vesit në vetvete në këtë formë siç është paraqitur drafti sot është i pamundur. Nuk besoj se kemi ne nuk kemi aftësi teknologjike. Pra ky draft po thoni nuk po justifikon atë arsye që u përdor përpara 5 viteve për të. Kush është shqetësimi? Nuk është arsyeja, është shqetësimi. Shqetësimi social në çdo vend të botës është që basi të qëndrojë targetimi, mos kaloj te vesi. E kupton? Kështu që ky draft në këtë formë nuk e zgjidh gjë. Nuk e zgjidh sepse është e pamundur që ti kontrollosh ti online atë. Ne kishim shumë edhe lehtë i kontrollonim në atë formatin e vjetë, siç ishte. Pra, pavarësisht roli i shtetit për të kontrolluar vesin, a? Apo patjetër. Patjetër do duhet patjetër. Pra janë institucione të veçanta të cilat merren pikërisht me shëndetin social. Dhe ky është një ndër qëllimet e tyre është dhe ky, pra kontrolli i veseve të shoqërisë. Pra atyre që nuk janë të paligjshme, por që mund fare mi të kthehen në toksike për shoqërinë. Si punë e basit. Dhe është fiks basit. Ne kishim më të lehtë për ta kontrolluar atyre. E parë, e dyta, ne kemi pasur le të themi pasja e pikave fizike të vendosjes së bastit na ofronte edhe një përfitim tjetër ekonomik. Kishin vendet e punës. Po. Në atë kohë kur janë mbyllur, jo më kanë ikur nga puna rreth 10,000 punonjës. Të paktën në statistikat e kohës ne kishim 10,000 të punësuar, të cilët kishin lidhje direkte e indirekte me industrinë e bastit. Kemi pasur pika të cilat operonin, krijonin vëllim ekonomik. Pra vëllim ekonomik, sepse ne dinim shumë mirë që te pika basit aty kishte konsum, kishte paguanin ambientin, paguaj qira e etj. Pra, të gjitha këto ne i humbëm. Krijuam modelin e ri, i cili duket bashkohor, por është e para janë dakord me Klodin, i thotë, është jo konkurrencial. Pra, sepse përballë këtyre sot janë gigantët e kompanive të basteve. Më kupton? Të cilët natyrisht që në këtë moment IP-t e tyre do të rikthehen. Edhe në qofë se në rikëthe nuk është problemë, sepse ka rrugë nga më të ndryshmet, si kundë po ndodhë sot, që ti mund të aksesosh IP gigante të vendosës bashkë, B365, B2B, e tjere, tjere, pra këto IP gigante, B2M1, e tjere, tjere. Pra, ne po bëjmë diçka, e cila është e paraj mangët, pra që nuk ka, nuk e ka të tamam, nuk e si të mama të thelbi në industrisë, e para, e dyta e bëjmë konkurrencë lehtësisht të konkurrueshme, e treta humbasim përfitimet tona, qoftë nga pikpamja sociale, qoftë nga pikpamja ekonomike. Kështu që unë besoj se ky draft do duhet rishikuar. Do duhet të rrafur një herë me ekspertë të fushës, me ekspertë të asaj për të përmirësuar. Për të përmirësuar me qëllim, ta kush është qëllimi final? Qëllimi final është që ne të kemi mundësinë që të luftojmë vesin. Ky është qëllimi i parë dhe e dyta të rrisim sa më shumë të ardhurat nëse ka mundësi të rrisim. Po, dhe për t'ja dhënë fjalën tani Klodit, si fillim drafti parashikon të edhe hapjen e pikave fizike për bastet, nërse tani projekt ligji, i cili është hedhur për konsultim publik, parashikon vetëm luajtjen e tyre online, pra përmes telefonave, iPadve dhe laptopve. Sa të realizueshme e shikni? Nga ana teknologjike, unë nuk e di se nuk jam ndonjë njohës i mirë i sektorit të IT-s. Po, pa problem, javim pak kohë Klodit, sa të vendosim mikrofonin, ndërkohë që lajmëroj publikun që edhe zoti Telharaj po bëhet gati për të futur në studio, do të na plotësohet biseda, po Klodit? Sigurisht, asunë nuk e kuptoj sepse qeveria ka zgjedhur vetëm rrugën teknologjike dhe ka, po them, përjashtuar hapjen e basteve fizike. Dhe jam dakord me atë që thot Pano tek pjesa dhe impakti në punësim. Sigurisht që tani nuk ka nevojë për punëtor, se gjithçka luhet nga telefoni, por besoj që sektori teknologjik apo rruga teknologjike të jep një mundësi më të fortë kontrolli. Pavarësisht. E para është një kontroll i cili buron nga fakti që nëse është pika aty, shkon luan kushdo, shkon luan dhe ai pensionisti, shkon luan edhe ndoshta edhe një i mitur, ndërsa në rrugën teknologjike sigurisht që jo të gjithë kanë mundësi që të kenë një llogari apo të kenë para disponibël për të luajtur baste. Aty te pika e lagjes shkonin luanin edhe me
borxhe dhe pasaj krijoheshin ato problemet e tjera sociale që disa nuk paguanin. Se përmes kësaj forme, po them përmes formës teknologjike, nuk është e mundur që të luash me para borxh, nëse i quajmë kështu? Shiko, që të luash baste në mënyrën si thuhet në projekt ligj, ti duhet të kesh një llogari ku të kesh disa para të tua disponibël. Mënyra se si ti pastaj i fut këto para aty është çështje tjetër. Drafti thotë që nuk lejohet paraja cash, por në fakt finale ajo do shkojë te paraja cash sepse do operohet përmes agentëve apo atyre pikave që do licencohen për të kryer te subjekt. Por sigurisht ky faktor pra që ti duhet të kesh para të disponibël diku në një llogari është një mas kufizuese deri diku që po themi mbron relativisht ato shtresat vulnerabël ato apo shtresat më të dobta ekspozimin e tyre ndaj kësaj industrie. Së dyti edhe në rafshin besoj të kontrollit që lidhet me ata persona të cilët kjo pra luajtja në baste u kthehet në vest teknologjia të ofron më shumë alternativa se sa pikat fizike për shkak se teknologjia sigurisht që ruan rekorde dhe në draft thuhet që kompanit apo agentët që organizojnë bastet kanë detyrimin të ruajnë rekordet në regjistër të çdo lojtari që luan. Po. Dhe sigurisht këto rekorde pastaj do t'i ruaj për sa kohë? Mos gabojse për 3 vjet? 3 vjet. Po. 3 vjet. Sigurisht që në bazën e këtyre rekordeve ato analizohen dhe shifet nëse ka për personat caktuar. Nuk e di nëse do ta bëj ndonjëherë këtë kjo është do të ketë ndonjë ndalimi. Kush do e bëj? Çfarë do të ndodhi? Po, do të ketë ndonjë ndalimi nëse kaloj çfarë kufiri apo si. Ajo që un po them është që teknologjia të ofron më shumë instrumenta për të kontrolluar. Sepse ne kemi në ligjin e lojrave të fatit kemi fjala vjen një klauzol që nëse familja ankohet për një pjesëtar të familjes saj që i është ndëruar në ves luajtja në baste, sigurisht që këti personi pastaj i ndalohet të luajë në baste. Dhe në pikat fizike ti e ke më të vështirë për ta ndaluar këtë sepse ai mund të shkojë të luajë. Kurse në mënyrë teknologjike i mbyll aksesin, pra e ke më të lehtë apo më të mundur për ta forcuar këtë ndalim. Po. Për sa i përket kush është problemi që kam unë plot? Si do të ndodhi fizikisht? Domethënë duke ditur që këtu mënyrat e mashtrimit, domethënë si që manipulimit të procesit ndodhen në mënyrë të rëndomë, pra nga pikpamja teknologjike për shkak të mbyllin çfarë do të mbyllin ty. Tekstualisht, çfarë un jam personi, pa nosova është person me problem. Është problematik. Nëse kemi pika fizike, fotografia e panosokos është në çdo i shpërndar çdo pikë fizike dhe nëse agenti që mund të jetë agenti tati mora apo agenti shtetror. Vjen dhe gjen panosokun te pika jote, apo shikon te kamerat e tua që panosoku është futur te pika jote dhe është shërbyer, atëherë ti zotri do të mbash masën. Por si do të ndalosh panosokun? Problem një njerëz problematik me bast në aspektin teknologjik. Domethënë si do të identifikohet? Unë mund të kem 15 mënyra aksesimi. Kam 4 laptop, 3 telefon, e në që se s'kam, marrë një numër 3, vetëm për të vërra të baset, desa të marrë gjende numërin e ri, marrë një numër tjetër, marrë një numër tjetër, pra ne, shiko, ajo mund ndodhi, ajo që të klotin mund ndodhi. Në vëndet që janë shumë zhvilluar nga pikpamja teknologjike, ajo mund ndodhi, dhe është më kollaj, sepse teknologjia pra ndesh për të leksësuar, dhe realisht do duhet të leksësote, por ne nuk e kemi stafet sot. Pra nuk kemi njerë, do të thënë nuk kemi ekipe të tilla, kaq të përgatitura për të ndërtuar sisteme të tilla dhe na monitorojnë në sisteme të tilla. Prandaj u thashë ne duhet ta përshtasim ne me pak me kulturën tonë. Në kultura jone ishte krijuar e mirë dhe ishte në atë nivel kulturor që ka dhe shoqëria, që ti shkon te pika bazit dhe aty natyrisht me atë formën e vjetër, pra fotografia e panosokos, unë të pash ty te dera e bazit e më fal po, nuk të shërbej dot. Më kupton sepse më ka ardhur ajo e ma shikojnë te kamera sepse kamerat e mia janë monitoruara. Nëse ma shikojnë, domethënë un gjobitem. Si metodë e vjetër duket kjo pano. Shumë. Natyrisht. Për ta vendosur tabelën e qytjes me atë. Flasim për nivele, pra po flasim për nivele, pra për është një industri e cila shtrihet nivelet më të ulta të shoqërisë, pra duhet kuptuar kjo gjë. Në këtë formë
unë e shoftë shumë të vështirë. Pra, duke nisur me asetet që ka, asetet humane që ka sot. Kemi dy kundërshtrimet ndryshme. Është gati e pamundur për ta kundërshtuar, për mendimin tim. Dhe për të prezantuar tani zotin Henri Telaraj, mirëdita, mirëseerdhe, kënaqësi që të kam në studio. Në fakt, të kam prezantuar disa herë gjatë emisionit dhe do doja që t'ju bëjmë një herë pjesë të bisedës, po flasim për rikthimin e bazave online dhe pyetja e parë që un pata mundësi t'i bëja edhe Claudit, po edhe Panos, ishte si e shihni këtë vendim në këtë moment pikërisht pas afro 5 viteve. Përshëndetje, un e kapa situatën e të bisedës, do t'i bashkëngjitem dhe asaj që tha Pano pak më parë. Po, se ngritën në fakt të dy një lloj problematike pse përket kontrollit. Së pari duhet ta nis me diçka, po shitet hyrja e lorave online si një trofe. Jo, nuk është një trofe. Sepse po thonë, do i hapim online dhe sigur gjërat rregulluan. Tendenca e varësisë të lorat online është 10 herë më e madhe se sa të lorat që kanë qenë më para. Pra që në qoftë se ti shkoje në lokalet e bar kafes apo land based si quhen pikat që kanë qenë të basteve. Së pari, kam i pas 4300 pika baste, sot do të kemi rreth 2 milion pika baste, aq sa smartphone kanë qarkullim, aq pika baste do të jenë. Pra, dhe mbështetur me këtë, sa më lehtë të luash, aq më lehtë është të humbësh, dhe sa më lehtë të humbësh, aq më lehtë është të krijosh probleme sociale, familjare, psikologjike, financiare, të gjitha. Praktikisht, ne kemi për të përballur me një uragan problematikash. Dhe ky uragan problematikash, problematikave që mund t'i evidentojmë paraprakisht, se sigurisht rruga dhe procesi do t'i nxjerrë vetëm papo. Së pari vështirësia e të hequrit dorë nga kjo varësi. Të luajtësh online do thotë luash 24 orë. Dhe nëse më përpara ti shkoje të luaje në një mbazdite që ti kishe mbaruar punën apo mund të lozi edhe para ditën për ata që kanë qenë pa punë apo në mënyra të ndryshme, sot do të luhet në çfarëdo lloj vendodhje që ti jesh, do të luhet në shtëpi, do të luhet në punë, do të luhet gjatë natës, pra ti je ke mundësi të luash 24 ore në 24. Mbi të gjitha që kredibiliteti i të luajturit është problem shumë i madh sepse ti ke një para atje të cilën e shef në mënyrë jo të prekshme. Dhe patjetër që kjo të sjell shumë pasoja. Së treti është truku i promovime që përdorin industritë e lorave të fatit. Këtë që ne po kërkojmë ta bëjmë tani Shtetet e Bashkuara, Shtetet e Bashkimit Evropian, të cilët ne pretendojmë dhe presupozojmë që të përshtasim ligjet e kanë bërë më përpara. Çdo të thotë kjo? Kjo do të thotë që industritë e lorave të fatit kanë ekipe marketingu të shkëlqyera dhe ato ekipe të marketingu të cilat hidhet lek i madh do të thotë që këta individ vet individi apo sistemi është i pamundur që ti poshti. Pra, nëse një individ regjistrohet në një llogari të një kompani bastesh, ai do të jap numrin e telefonit, do të jap emailin, do të japi kartën e identitetit, do të jap të gjitha. Dhe nëse individi refuzon të luajë për një periudhë kohore, un jam shumë i sigurt se tani po presupozojmë, jam shumë i sigurt se kompanitë do të vijojnë me reklamime duke i ofruar atyre bonuse për të futur dhe një herë në për të bërë pjesë të programacionit të tyre. Pra, dhe mbi gjitha kjo do të jetë një konkurrencë me kompanive. Një lojtar mos ta marrësh ti, do ta marr unë, dhe kështu do të vijojë rishtazi. Së dyti, një nga problemet më të mëdha të cilat ne kemi konstatuar dhe jemi shumë të frustruar me projekt ligjin aktual është fakti se ne kemi një në tryes kemi një sër rekomandime të përshtatura nga vetët e Bashkimit Evropian, janë rekomandime të cilat kujdesen 100% për mbrojtjen e konsumatorit, të cilat vijnë që nga minorenët deri te individët me probleme varësie, te familjarët e tyre, te personat të cilët jo vetëm që kanë varësi, por kërkojnë dhe të ndihmojnë personat e tjerë të cilët janë të shqetësuar. Nuk kanë marrë parasysh të rekomandime nga drafti që kemi akoma për nuk ky projekt ligj akoma nuk ka mbledhur tryez specialistë dhe ekspertës në sa jam unë ndjeni, por ne do të përpiqemi të jemi pjesë të tryezëve të konsultimeve publike apo qoftë në komisionet parlamentare, për shkak se organizata që unë drejtoj është pjesë e European Association for Study of Gambling, e cili është asociacioni më i madh evropian në lidhje me problematikat dhe studimet e varësisë së lorave të fatit. Ne kemi një memorandum bashkëpunimi me ta dhe të gjitha rekomandimet tona janë të pra rekomandimet tona nuk janë thjesht opinioni im apo opinioni një grup juristash në vendin tonë. Është një grup personash të cilët e kanë të provuar atë lloj problematike në vendet përkatëse dhe janë krijuar mbrojtjet më të mira për sa i përket kësaj gjëje. Një nga mbrojtjet më të mira do të ishin mekanizmat e vetëpërjashtimit. Do të ishin mekanizmat në momentin e regjistrimit në kompanitë të basteve, do të ishin limitet financiare dhe limitet kohora, të cilat në projekt ligj nuk janë diskutuar në tryeza mediatike, por në projekt ligj nuk ishin vendosur fatkeqësisht.
Së treti do të jetë jo thjesht një fjali, siç thon kujdese varësia shkakton probleme, sepse kjo është një fjali e viteve 1990 që kur u hapën bastet në vendin tonë ne kemi pasur fjalin të shkruajt kujdes nga varësia se të shkatron financiarisht, por nuk është marrë parasysh. Pra individëve i duhet një dimë konkrete. Personave të cilët kanë probleme me varësinë dhe kanë probleme me vetë kontrollin e tyre, u duhet një suport. Dhe ky suport çfarë është? Së pari minimalisht duhet një entitet i cili t'i mbrojë këta individ, i cili lehtësisht mund të jetë një logo, të jetë e dukshme në faqen e parë të kompanisë së basteve, mbi gjitha të jetë një numër linje këshillimi e cila do të mundësoj suport dhe mbështetje për këta individ. Së treti do të jetë një gamë gjërë informacionesh dhe testi nëse këta individ kanë krijuar varësi apo jo, por mbi gjitha dhe një sesion shumë i madh këshillash për familjarët se si duhet të komunikojmë me këta personë. Ne dim faktin se shumë probleme të varësisë nga lorat e fatit i çojnë individët drejt psikologut apo ka shumë familjar të cilët përpiqen që personat e dashur të tyre ti afrojnë gjithmonë dhe më shumë të një specialist i fushës. Por në Shqipëri është dhe problemi i stigmatizimit të kësaj problematike, pra jo domosdoshmërisht kushdo shkon në të psikologu se ka frikë se stigmatizohet në shoqëri. Dhe ajo që ne përpiqemi të sjellim është një projekt plan i cili të ketë një link këshillim 24/24 në cilin pas telefonit të përgjigjet në qoftë se komunikohet nga familjarët apo nga personat me varësi, të përgjigjet një profesionist i fushës, këshillues, i cili do ta mbështesë dhe do ta suportojë individin, pa e gjykuar dhe lehtësisht ai mund të pranojë të jetë në anonimat. Po mbetet për të parë cilat do të jetë forma përfundimtare, Klodi, për ta rikthyer bisedën bashkë. Marrja e licencës nga autoriteti mbikëqyrës i lojrave të fatit, kemi një kuadër ligjor të ashpër, nuk e di nëse e mendoni dhe ju kështu, nga kriteret që aksionerët e këtyre kompanive të mos kenë qenë të dënuar deri tek eksperjenca të paktën 3 vjet në vendet e Bashkimit Evropian. Sa rregullues do të jetë ky element sipas jush? Shiko, këto historitë kriteret që jo duhet të kesh 3 vjet andej kanë gjithmonë shtije se si kalojnë. Nuk ka kompani të cilat ofrojnë marrëveshje, kompani që mund të jenë jashtë, hyn marrëveshje me kompani shqiptare. Shkurt, unë besoj që te kjo industri do jenë sërish ata që kanë qenë. Pra, ata që ishin lojtarët apo aktorët që ishin deri dje kur bastet ishin fizike, me pika fizike, ata do jenë edhe sot kur bastet do të zhvillohen vetëm online. Ajo që unë paktën e shikoj si ndoshta pak gabuar është fakti që këtu ka një mani për të hapur sa më shumë licenca. Edhe në projekt ligj më duket se është vendosur 10, kur ndërkohë unë do isha për një numër më të kufizuar, sepse kështu duhet të kontrolloheshin më mirë dhe sigurisht ti mund të kapitalizoje licencën, pra mund të shisje në ankant si që janë shitur fjala vjen licencat e telefonisë celulare. Kemi padur licencën e AMC-së e Vodafonit, të cilat janë shitur, AMC-së u shitë 8 milion dolar, më vonë u shitë, pra të njëjtën gjë mund të bëj edhe në industrinë e basteve, sepse konkurencë mund të kesh edhe me 3 kompani, edhe me 4 kompani, nuk ka nevojë të shkosh në 10 kompani. Ndoshta 3 dhe 4 i ke edhe më mirë për të kontrolluar. Kurse për pjesën tjetër të kritereve që jo mos t'jesh i dënuar, jo duhet kesh eksperiencë, unë e them sërish, këto janë kritere që këtu kanë qenë jo vetëm për industrinë e basteve, ne kemi edhe të proces edhe të sektori prokurimeve publike që jo s'duhet t'jesh i dënuar, por ata që janë dënuar janë tender marsit më të mëdhenj në këtë vend, sepse gjejnë mënyra se si i anashkalojnë ato kritere që vendos ligji. Dikush vendos aty një të armë fërmin e vetë në kryet të kompanisë, si pronar apo si administrator, pra nuk shof mënyrë se si kriteret mund të parandalojnë. Ajo që duhet jetë rruga, mendoj unë të kjo është, ndoshta është opinion im personal, ndoshta mund të jemë dhe i gabuar, unë e shof më mirë që ti duhet kryosh kuadrin e tillë mbikëqyrës që tjetë i fort që ta mbaj industrinë sa më shumë në shina, se sa të vendosësh këto kritere në fillim të lojës të cilat, si që ta është gjithmonë, gjende rrugë për t'i kaluar.
për të vjor bisedën bashkë, Pano. Kapitali fillestar për bastet 200 milion lek, duke qënë se këto pikat animo parashikojt që të funksionojnë vetëm online. Përse është i nevojshëm një kapital i tillë, pra që të një lloj garancie, si? Po, po, natyrisht, sepse kjo është edhe në kuadrin e, do të thënë, këto shoqëritë bastet do rregullohen nga drejqi, banka, do nga, nga kjo, si ka kjo banka, kjo... AMLF. AMF, ja? Autoritetin Bëqyës Financiare. Dvo komplet. Pra, duke qënë se do të regullojnë nga AMF, ja, AMF ja ka, ka kriterit e veta për të gjitha institucionet jo bankare, financiare jo bankare, sepse do të trajtojnë si të tila, nga pikpama financiare, pra. Do të trajtojnë si institucione monetare, financiare jo bankare. Po mirë, kjo është cifra flet për në gjë? Është qështë e garancije. Pra, qështë e garancije duke qënë se njërë do të depozitojnë. 200 milion lek, për shumë. Pra, Kam fjallin për logaritje që mund t'jem bërë. Po, institucionet financiare jo bankare, natyrisht si funksionojnë, funksionojnë me depozita. Pra, ti depoziton parat aty, natyrisht do t'jen, nuk e di, mira depozitorë, që do depozitojnë dikur, do depozitojnë 10 euro, tjetëri 20, tjetëri 50, 100 euro, për gjitha këtë dojnë garanci. A dojnë garanci që aje mos marrë parat e ti. Në këtën që se dikur shvendosin marrë parat e ti, është amë fëje që delë përsi për me garanci që ka marrë, për të përgjithë gjitha atyre që kanë depozituar me drejtë si pas ligjit, si që kërkon dhe ligjit, për të luajtur, dhe për të kthyer prapë mbrapsht parat në qoftë se kemi të bëjmë me një skemë mashtrimi, më kupton? Sepse këto janë edhe lehtësisht të përdorshme në këtë formë, pra duke u përdorur si skema të thjeshta mashtrimi. Prandaj edhe për të mbrojtur, për të pasur fare garancie për të gjithë ata që do të depozitojnë lekët pranë llogarive të tyre, vendoset kjo shumë garancie. Dhe normalisht të tilla janë garancitë janë llogaritë në përgjithësi me volumet e qarkullimit dhe volumet e pritshme të biznesit që pritet të realizojnë këto në kompani. Kështu që kjo është niveli ky është niveli i përcaktuar pikërisht për shkak të volumeve që pritet të realizojnë. Duke qenë se tu bëhet për shifra, domethënë 200 milion euro për 200, më fal, 200 milion lek për një kompani bastesh, atëherë shuma e pritur për tu transaksionuar pritet të jetë me miliarda. Sepse praktikisht në një vëllim të përgjithshëm në një afat kohor një vjeçar ose dy vjeçar, atëherë pritet që vëllimi i transaksionimit të shkojë tek miliarda euro. Dhe për të kuptuar pak se çfarë efekti do të sjellë kjo në buxhetin e shtetit, Klodie, do të krijohet një fond i posaçëm dhe detyrime monetare fikse. Kemi organizatorët e kategorive kazino, kazinon, hotele me pesyje që deri me datë 31 mars të vitit pasardhës do të paguajnë 0.4% të xhiros vjetore. Çfarë efekti do të sjellë kjo në buxhet? Efekti e para fondi posaçëm është gjep ekstra buxhetor, sepse nëse do ishte në buxhet nuk ishte pse të ishte në fond posaçëm, por shkojnë atje ku paguhen të tjerë. Qeveria ka vendosur një instrument, ka vendosur të krijojë një instrument të ri, që është fondi posaçëm. Do duhet të shohim mënyrat se si do të administrohet ky fond, se si do të shpenzohen parat. Nuk e di a do të jetë në një skemë e tillë që do të japi akses Komiteti Olimpik Shqiptar apo shoqatave sportive që të kenë akses te ky fond apo jo, por e shoh si një xhep ekstra buxhetor. Madje aty nuk është vetëm 0.4% që derdhin kazinot po edhe kompanitë baste, është edhe 15% që është tatim mbi të ardhmën bruto, që edhe ky do të shkojë tek fondi i veçantë. Pastaj, metodologjia se si do të përdoret fondi veçantë, do të përdoret me vendim të këshillit ministrave, apo do të ketë ndonjë skem tjetër, apo me urdhën ministrit financave, apo unë besoj që do duhet të jetë me vendim të këshillit ministrave, te do duhet ta shohim më vonë. Henri, do doja të të pyesja... Po, Sjarë pak diçka. Unë nuk besoj shumë të këto, jam shumë sinqerë. Këto historit me fondet dedikuara nuk besoj. Ne kemi pasur për shumë, kemi sot gati 14 vjet, 15 vjet, e ndoshta pak më shumë, në mos gaboj, kemi të një gjë të ngjashme kemi për rendë minerare. Që e kemi thënë e para 15 vjet, ishë u thamë tyre qyteteve që prodhojnë, që nëzjerin, që kanë metalurgia, po nëzjerin minerale, që kemi thënë që 25% të rendës minerare që prodhohet nga minerali që delë në qytetin tua, qoftë naftë, qoftë kromë, qoftë çfarëdo që tjetë, 25% të rendës, do t'i japim bashkisë. Dhe çfarë bën në fund fare me atë transfer të pakurzuar që japim bashkisë i përfshin aty të rendë.
Pra, ato që e kishin detyrim ligjor, i japin thjesht atë dhe i thonë këtu brenda ke dhe rendë. Unë besoj se nuk do të ketë në një, nuk e ka të reguar këtë dëshamirësi, nuk është të reguar këtë dëshamirësi për sektorët veçante. Dhe besoj dhe në të rast, thjesht do t'i vishet programi bugjetor, pra do thot, programi bugjetor për sportin nuk e di, ka bugjet në vetë 300 milion lek, në Mosgaboj, diçka e tillë. Edhe do t'i thot, ato 300 milion lek, shën e ke dhe për këtë dhe për këtë. Pra këtu brënda ke dhe, nuk e besoj shumë, do dhe thënë, sepse ka treguar që e para nuk ka vullnet për të heqë dorë nga bugjeti shtetit, pra për të heqë dorë nga të ardhë që realizohen, e për të ndarë ato jashtë programin bugjetore, para. E dyta, është një premtim që në fund fare, të dy ato pavarësisht se dalin nga në forma ndryshme dalin nga i xhep. Xhepi shkon në thesar. Legët që do derdin këta për tatimin do shkojnë thesar, pra që do derdin kompanin do shkojnë thesar, në thesar në Ministrisë Financa. Kështu që se besoj se do të kemi, po gjithse si hajde të presim, po shumë shpresa anë këtyre të sporteve nuk do të jepi, ja. Në më thonë, në që fëse do në pyesin mua, kemi në i shpresë të marmë në i legë, dhe të ja, do është ta. Enri, mendimi jotë, qëfar efekt do të sjellë buxhetin e shtetit? Po, një pikpyetje shumë e madhe për mua, cilën e kam diskutuar gjatë gjithë kohës, është fakti se kur në 1 janar të 2019-s, kur u mbyll kategoria lorëve të fatit baste sportive, u mbyll për një arsye të ndjerë në një farë mënyrë për problemet që shkaktonte familjeve shqiptare Bigjozi, Kumari, varësia lorëve të fatit, për shkatrimin edhe hyrjen e meshkujve që mos të rinë jashtë po të bëjnë punë të shtëpisë të grave siç u interpretua. Dhe ne sot po shohim që në dijemin 2023-in po hapen bastet sportive online dhe ne në këtë projekt ligj, ne nuk kemi dhe në këtë fond të posaçëm, ne nuk kemi absolutisht një z për mbrojtjen e familjeve shqiptare. Kjo është realisht është një pikpyetje shumë e madhe. Përse? Për çfarë u duhet të dalin nga ky fondi posaçëm lek për inovacionin, lek për kulturën. Nuk po them për sportin, po e marrim të mirëqen, edhe pse sporti ka mekanizma vet financimi, po e marrim të mirëqen që sporti ka një lidhje me lorat e fatit, sepse kanë një marrëdhënie simbiotike, do thotë, simbioz me njëra tjetrën. Po them, pse kultura duhet të përfitojë nga lekët të cilat vijnë nga dhimbja e familjeve shqiptare? Ky 15% i tatimit të fituar nga kompanitë e lorave të fatit dhe ai 0.4% i fituar nga kazinot, resorte me pesyë apo çfarë do lloj emri ti vendosim, kanë dalë nga dhimbja e familjeve shqiptare. Nuk kanë dalë se shteti është në mirëqenien aktuale si Zvicra edhe ne kemi duhet të bëjmë gjëra plus. Shqipëria ka probleme të mëdha mirëqenien. Ne kemi 4 vjetë si organizatë e cila jemi në teren me familjet e personave me probleme nga varësia e lorave të fatit, me individ të cilët nuk din ku të shkojnë, me individ të cilët kanë akumuluar borxhe nga lorat e fatit ilegale, sepse i linin deri në një pikë në të cilin pasaj i kërcenonin për t'i mbledhur këto para, po për këta çfarë do bëhet? Kush po merr përsi për të flasë për këta? A u mbyllën për këta arsye? Po tani për çfarë po hapen? Nëse shteti i ka pas mekanizmat për të përfituar të ardhurat për sportin apo për institucione të tjera, këto pse u mbyll? Ato para që kanë që më pra le të delegoheshin, si kultura, si inovacioni, si sporti, po përse u përdor në këtë mënyrë. Në mënyrë, ajo që unë dua të them është fakti që duhet ridimensionuar përqindja e fondit të posaçëm dhe një pjesë shumë e madhe duhet i shkoj pjesët së kujdesit të shëndetit mendor shëndetësis dhe pastaj le të fritet për ndarjen e zërave të ndryshëm si që mund të projektojmë. E kuptoj, pano, një sistem elektronik pagesash, pra vetëm pagesa online nga gjendja financiare në cilët do të përfshihen bankat e nivelit të dytë, por sigurisht edhe institucionet e tjera financiare të licencuara nga Banka e Shqipërisë. Sa i arritshëm është? Është shumë i arritshëm, nuk diskutoj, por është larg realitetit. Në çfarë do ndodhë do ketë ndërmjetësa të tretë. Ndërmjetësa të tretë do të thotë që është pano që do vish edhe ti edhe Kloti, do më jepni mua lekët keshë, do të ju hap llogarinë, e kupton? Pra do të transferoj llogarinë. Ndoshta diku do bëhet me komision, diku do bëhet edhe për misi fare. Nuk, pra nuk është se ka ndonjë problem. Do jem vetë kompani. Edhe vetë ato vetë. Do vendosin njerëz. Zonë se bravo. Domethënë, ato do kujdesen që kjo të mos jetë pengesë. Më kupton? Ne normalisht do kujdeset që bizneset të jetë i shëndosh edhe mos ketë pengesa të tilla, domethënë që jo po i kam kesh unë tani si ti bëj ti kemë elektronike. Nuk besoj se ka, është lehtë siç e zgjithme. Po pyetja ime është do procedojnë këta individ që do funksionojnë si agent financiar? Jo, ma ata do janë pjesë e kompanisë ata. Po ata nuk do të jenë agent financiar, se agent financiar është vetëm banka dhe institucionet financiare. Po, edhe posta shqiptare. Është vetë kompania e cila këto Western Unioni me shok. Do shkosh ti çështë para kesh do hapësh llogarinë. Si do të ndalojë? Manipulojnë ata. Si do të ndalojë qeveria?
Nuk është, ata do kujdesen, tu nuk është penges ligjore. Tu kishte vetëm një mënyrë për ta që para kesh. Kur ti do thoj, ti thoje, ati konsumatorit, apo në ligjë do të shkruaj, unë pranoj loj vetëm nga llogaria bankare, nga njerëz që kanë llogarin bankare. Këte nuk e bëjnë për shkak se bie pak desh edhe me ligjin e sistemi pagesave, sepse këta njofin si institucion financiar, jo vetëm bankën, po njofin edhe këto kompanit që ne përmendëm lartë, edhe këto që janë hapur tani së fundi, këto kompanit e internetit që kryen këto funksione dhe pagesave. Kështu që përsa kohë ekzistojnë këto rrugë, sigurisht që do ketë mundësi që njerëzit luajnë me para kesh përmes tregut. Po, unë kam një pyetje, a ka vendi një strukturë për gjurmimin e financave të decentralizuara, ndoshta hap debat kjo? Për finance... Për gjurmimin e këtyre financave të decentralizuara, për që nuk janë... Pra këta njerëz, e para jo nuk kontrollohet dot njerëz, se imagjino sa... Jo, më mund të kthehesh ti, një ditë kthehesh ti vetë, du ti personalisht kthehesh, më kupton, edhe unë të mbyll nga llogaria ime bankare, mbush llogarinë tënde të bastit, më kupton, askush nuk mund të lënë mua të duroj ty sa lekë dua unë, më kupton, sepse kjo është te drejtë e njeriu, nuk e çan bon, ti më jep mua 100.000 lekë kesh, unë nga llogaria ime do mi kthesh, po ti e vllai jote thon. Edhe direkt të mbush llogarinë tënde të bastit, më kupton, pra është totalisht e pamundur. Ti mund të kthesh dhe mund vetëm një ditë, pastaj dikush tjetër mund ta ketë punë përditshme këtë gjë. Dikush tjetër e bën Bitcoin-i, sa Bitcoin të duash llogari asnjë. Do të bësh si, domethënë, nuk është kjo një formë për ta. Përsa ke njohur agjent të tjerë pagesash përveç bankave, sigurisht që këto janë të gjitha. Shiko, dhe këto nuk kanë, ligji nuk ka tendencë për të krijuar këto, për të përdorur këto si pengesa ligjore. Jo, këto janë thjesht pengesa mekanike. Ne jam për pengesa materiale që lindin gjatë implementimit të procesit. Por nuk është se është tendenca e ligjit për të kthyer këto në pengesa ligjore. Ai thotë vetëm që duhet që furnizimi i llogarisë të bëhet nga rrugë bankare, thotë. Më kupton, pra, sido që të jetë në fund fare burimin e parasë që ka, më thënë që ndoshta është destinacioni pikës. Jo, destinacioni pikës e ligjit është që të paktën llogarinë bankare që furnizon llogarinë e bastit, ta kemi të kontrolluar. Dhe në çdo rast minimalisht llogaria bankare që do furnizojë llogarinë e bastit duhet të kontrolluar. Pra, parat që furnizojnë bastit ndoshta s'dojnë të kontrolluara, se janë të mia, po llogaria bankare që do bëhet, që është llogaria jote, është paktën lek banka që është i kontrolluar. Tu është qëllimi i të gjithës, nuk është për ta penguar, se nuk e bën dot. Henri, për të bërë një pyetje që me sa kuptova edhe nga mënyra se si ju e shtronit argumentin, e keni më tepër merak, po themi sa pjesa tjetër. Kemi po ashtu ndryshimet për databazën, do të ruajnë dhënat e çdo individi që për çfarë lloj shumë të luajtur në një periudhë prej gati 3 vitesh, sipas draftit hedhur për konsultim, pra do të ketë një lloj regjistrimi të veprimeve të tij. Mendoni që do të ketë një dakordsi për këtë nga ana e klientëve? Po kjo nuk është problem, sepse kjo së pari... Da, do duhet që tjetë kështu, po. Kjo së pari është në mbrojtje të vetë konsumatorit, për arsye se ai ka të drejtën e gjithë botës që të kuptoj nivellet e varësisë të ti. Pra, ai më së miri këtu teston veten e ti në këtë periudhë kohore, si ka qenë situata, sa ka luajtur, a i është bërë problem kjo mënyrë të luajturit, pra ai në një farë mënyre, pavarësisht se është një regjistër elektronik, për institucionin e shtetit, por është edhe një regjistër për veten e tij dhe së pari atje duhet shtuar edhe një pikë që me kërkesë të lojtarit, ai regjistër duhet ta vendosë në dieni të gjithë transaksioneve dhe lëvizjeve të tij bankare. Po, dhe ndoshta për bërë një pyetje që po ashtu ka pasur shumë diskutim. Të gjithë këta faktor, a do të cilin formalizim dhe në sa përqind, si pas që është krasuar me më parë? Shiko, unë e thashë që në fillim, eksperienca botërore ka të reguar në ato vende që kanë bërë mbyllje të lojrave të fatit dhe më pas i kanë rihapur, ka të reguar që jo i gjithë tregu informal që është krijuar gjatë kohës mbylljes është legalizuar. Në vende që kanë po themi institucionet forta, si që është rasti Suedis, që Suedia para disa vite është bërë një mbyllje të industrisë kumarit, edhe atje filluan njerëzit të luanin në dëzez si këtu, dhe kur u rihap prap, si pas për logaritjeve, 20% e tregut në vlerë, mbeti sërish në dëzez. Dhe unë besoj që në Shqipëri ka shumë mundësi dhe frikë që kjo pjesë do jetë me madhe, dhe këtu nuk bëhet fjalë për ata lojtarë që luajnë me vlerat vogla, sepse përgjithsisht ata që luajnë në të zezë,
janë ata që luajnë me vlerat mëdha. Janë njerëz të cilët ndoshta i kanë parat nga burimet të cilat nuk mund të justifikojnë dot. Mund të jenë politikan apo njerëz që vinë nga bota e ndeshme e krimit, dhe sigurisht ta nuk mund të legalizohen. Sado që ti si shteti ofron mundësinë, ai nuk mund të bëhet dot legjitim për shkak se parat të cilat ai luan vijnë nga aktivitete të jashtëligjshme. Se sa do të mbesi kjo pjesë në Shqipëri, unë nuk di ta them tani, po sigurisht që do të ketë një pjesë e cila do të vijojë të mbetet sërish në të zezë. E di mendim, po Henri më duket se kishte një ndërhyrje. Jo, një bashkëlidhur me atë që tha Klodiani, unë ndesha të shtoja një pjesë realisht interesante, të cilën për shembull Belgjika e ka në pjesën e ligjit të saj. Ajo e specifikon konkretisht se nuk lejohet të përfshihen në aktivitetet e lor alfati individ të punësuar në fushën publike, fushë publike si që janë mund të jenë noter, avokat, gjykatës, prokuror, polic. Për të pasionuar integritetin e figurës, apo? Për shkak se ata ka një rezik shmëri shumë të madhe në që se përfshien aktivitet të lërash fati. Për bankjerët duhet të jetë ajo normalisht, ka vend që ka bankjerët, po... Se varësia atyre dikon në komunitet. Pra, ne kemi rastet cilët kemi pas prokuronëve tinë, kemi pas notertë cilët janë arestuar për mitmari, apo për mekanizmat të ndryshëm për vetësimi parash, dhe normalisht një nga arsyet nuk mund të shmangim dhe këtë. Por mbi gjitha në Slovaki është janë individet cilët janë student me bursa shtetërore dhe personat me asistencë sociale cilët ndalohen për të aktivizuar në organizmat e lorash fati. Sfida e vërtet, besoj unë, do jetë informalizimi, do jetë informaliteti e evazionin fiskale. Kjo është një gjë që duhet adresuar në fakt, sepse këtu, pavarësisht se ne folëm për pjesën e arkitekturës së asaj që duket, pra pjesën e icebergu që duket, aty do ketë një pjesë tjetër e cila nuk do duket, që do të mundohet të fshihet në errësirën e informalitetit, më kupton, dhe unë besoj se ne do të fokusohemi më tepër, edhe më tepër se sa që është menduar te ky ligj, te pjesa se si do të luftojmë hapësirat, vrimat që mund të lëjë ligji për informalitet, domethënë për me evazion fiskal. Një nga zgjidhjet e këtyre është de facti, më falni se ndërpreva, një nga zgjidhjet e këtyre është de facti me formalizimin e tregut, do të jenë vetë kompanitë të cilat do të do kenë iniciativa denoncimi për kategorinë e lorave të fatit ilegale, sepse normalisht ato kanë paguar konkurenca. Jo, nuk e kam për kompanit ilegale, e kam për ilegalitetin brenda kompanive legale. Më dhe në evazionin fiskal që bëjnë kompanit legale, se kompania ilegale është e paligjshme. Dhe këtu ndoshta ligji ka shumë boshllëqje, të paktën ky projekti që pa shumë. Se jam në mbyllje po. Po, ka shumë boshllëqje për ta mbyllur ti mos ta mbaj gjatë. Ka shumë boshllëqje do duhet ta shikojmë shumë sepse krijon një grop të madh, të paktën ato lekë që kemi për t'i marrim. Nuk e di. Kështu shprehet Pano. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët pata mundësi që gjatë kësaj hapësire të flistim për rikthimin e basteve online. Ka ende pikpyetje dhe diskutim, po për të parë si do shkojë procesi. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen.